Bardo. Po, të shojmë se këtë do na sjellë sot makina e kohës. Ua, wow, në mes tuaj kam qëndruar dhe jam duke u përvëluar që t'ju bëj pak strit dhe natën t'ua bëj dit. Poeti ynë kombëtar na i frasëri, mizerë dhe na i mbej. Wow! Mirë se ju gjeta. Mirë se erdhe na i mbej edhe sa mirë ke bërë me këtë qiriun, se jemi në kriz me dritat, por në arritë të qmimi energjisë këtë periut, shumë mirë ke bërë. Manusha që bukuroshe, pse më rikë shtu me nduar? Shtë bëj manusha që? Pse nuk ngre kryet, pse nuk zbukuroesh, pse nuk shëndoshesh? Shëndoshem? Po. O, na im, por ne të shpoheqim të zitë u lirit që të dopsojemi, ti më thotë shëndoshem? E po, bolë ngrët baklava dhe halvë nga Turqia. O, oh, na imbej. Me Turqinë kemi mbyllur nja 12 vjetë mbas i vdiqe ti. Pse kam vdekur unë? Po, për ty janë shkruar dhe vargje. Ashtu? Qa jupi matë ka shkruar, vdiqë na imi, o e mjera Shqipëri. Vdiqë a i zemërtrimi, vjeshtëtori si a i. Jemi në vitin 2022, zotin e im. Ashtu. Po ti edhe ke 200 lekë. Vërtet. Foto jote është aty. Wow. Populli thot, ma jep një naim. Ashtu. Po për ty jam bërë dhe këngë me poezitë tua. Po. Sa bukur. Ja mund të këndojmë bashkë me Sallën në orkestra, të lutem, na ndihmo pak. Të gjonë zërin e samës, që shëllën që në gjiko ben, dhe gërin dy atri hen, edhe i këm e merven. Dhe gërin dy atri hen, edhe i këm e merven. Falinderit shumë publikë të atë. Sa bukur! A, shikon! Kjo mjetë frimëzim! Ju qënë keni të mrekulushëm në 2022-shin. Po, kjo është bekim! Është bekim, vërtet! Sepse të gjendesh në këtë periud, është vërtet bekim. Gjitha e sakrificja ka vlejtur që kemi bërë në Neri Lindasit. Ha? Ja ka vlejtur. Gjitha to qirin që janë djegur. Gjitha to pënd që janë argjuar, që me zi i solëm nga Stambolli me 300 lira në dogan. Po! Ah, me me të fendi. Si t'ja këthej Abdylit 60 lira tani. Unë i kam dhe Samiu 30 lira. 30 Samiu, 60 Abdylit. Po Ismaili t'ja dhash ato shumë. Më fali, zotin e imbej. Po, ju kërkoj shumë ndjes. Kë vërtet është begim. Më thoni, qëfar ka ndodhur tjetër? Ha, atëri në 1912, unë ngrit flamurin në Vlorë. Ismail Qemali ngrit flamurin në Vlorë. Në Vlorë? Po. Po ne lam në Durrës me Ismaili. Ha, sa mirë, kishe ngritu në Durrës e që ku ngrit flamurin në Vlorë, nuk mbajnë do njatët më. Nga shmëllën. Ti njerë më suan ko fare për Vlorën, se gjithë pushimet aty i kalon. Këtë drejtë, në fakt pushimet në Vlorën, po, këtë drejtë. Po tjetër, qëfar ka ndodhur, më thoni? Po, në basë Ismailit, erdi zogu, po? Dhe ashtu si që erdi, ashtu iku, si zog. Ashtu, si që roka kurika, blegërin dy atri erë, edhe i... Na imbej, kur të vedit, mos mundë. Ashtu, më thoni ju lutem, jam kurios të di, kush erdi në basë mbretit zog? Pastaj erdi Enver Hoxha, pastaj erdi Berisha, ashtu. Po, pastaj Nano, Meta, Berisha, Rama, pastaj Rama, pastaj Rama, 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 Rama. Kështu si që ma thua Manusha që bukuroshe, Rama, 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 duket si kur është me kate. Ashtu është, si kull. Ashtu. Ashtu. Po mirë, në gjithë këta që përmëndët, janë rilindas? Jo, vetëm këj fundit. Dhe në fakt, na imbej,
të gjitha që përmendën, çfarë nuk hoqën e çfarë nuk bën që të kemi këtë Shqipëri që kemi sot. Po si është Shqipëria sot, më thoni? A, ne mund ta tregojmë. Ta tregojmë, ta tregojmë më njëherë. Po, a kemi kohë të bredhim në gjitha ato vise bukuroshe, mal më mal. Na i mbej, na i mbej. Jo, ta tregojmë më njëherë. Po, mund ta shohësh, mund ta shohësh nga Legolli, është më mirë. Legolli, me Legolli. Nga çfarë? Histori e gjatë na im. Çfarë është kjo? Po, çfarë është kjo? O malet e Shqipërisë, ku s'ka më lisa të gjatë, ju bregore me gurore, dhe fushat e gjera pa mbjell. Ua, çfarë është kjo? O, çfarë është kjo? Kjo është Shqipëria. Ç'po më shohë i sytë, ha, ju lumej me plera. Jo, jo, më mirë t'i iki se mos më mbjell e tera. Po ikë? Në i vej, një sekundë. Po të partën të kishin bëjt një selfie, ma. Po pra, Samir. Selfie? Selfie. Qëpër është kjo? Historie e gjatë, zotin e hipo, tonë, shiko aty. Ku të shofë? Ja, këtë. Ja, të nëndimoj dhe publiku pak me një duar. Ua! Unë aty! Qëpër është kjo? Si për shëvete? Ja, kjo është në i vej. Tani, mund të shkosh. Po që të shkoj, ju më stresuat. Të stresuam? Po, më vjen shumë keq. Isha mirë në Përlëndina, çfatët që më sollët këtu. Na vjen shumë keq që të stresuam. Ti Shqipëri, më jepje nder, më jepje emrin shqiptar, mos u bëj një vend pa der, por një vend me vlerë. Rrug të mbarë, në imbi, rrug të mbarë. Mos më afro. Më keni mërzitur. Dhe shumë keq u mërzitur. Aqë shumë sa më munduam. Quka brigje, kodra gërgje, që jashtë në nuk të rrë.